32 vjeçarja Oriana Gremi, e cila hodhi foshnjën e saj 6 ditësh në lum, ka dalë para gjykatës së shkallës së parë në Shkodër, duke u njohur edhe me masën e sigurisë arrest me burg. Ngjarja e rënd ndodhi në fshatin Golem me 4 janar, ku vajza e pamartuar ka kryer krimin e rënd në gjendje të rënduar psikologjike. Ajo ishte e pamartuar dhe nuk kishte familje, ndaj jetonte me dajen në fshatin Golem, ndërsa fëmijës nuk i kishte deklaruar atësin. Foshnja erdhi në jetë në datën 30 dhjetor 2022, ndërsa Oriana Gremi doli nga materniteti i Shkodrës me datën 4 janar 2023. Në gjendje të rënduar psikologjike, e reja hodhi foshnjën në rrjedhën e lumit Kir dhe të premten e 6 janarit është drejtuar tek mërgesha, të cilave u ka rëfyer krimin e rënd. E kam hedhur sepse nuk kisha ku ta lija, mësohet se ka thënë ajo, ndërsa mërgeshat njoftuan me njëherë policin. Me të marrë denoncimin, Blu të Shkodrës nisën kërkimet në vendin e quajtur Postrib, ku gjetën edhe trupin e pajet të foshnjës. E reja është vënë në pranga, ndërsa mbi të rëndon akuza e vrasjes. Mjeku i maternitetit të Shkodrës ka bërë me dije ditë më parë se 32 vjeçarja refuzoi të regjistronte atësinë e fëmijës. Ajo kishte kërkuar që ta dorëzonte në shtëpinë e foshnjës, por më pas kishte ndryshuar mendje dhe kishte marrë me vete foshnjën.